Moti i keq ka paralizuar Shqipërinë prej ditës tashmë. Situata është shumë serioze, aq sa sot u shënua viktima e parë në Durrës. Një 54 vjeçar, punonjës i shërbimit komunal, humbi jetën pasi e mori rrjedha e ujit në krye të detyrës. Mirëpo për kryebashkiaken e Durrësit, e zhytur në korrupsion, kjo nuk është e vërtet. Madje doli nxitim thi, t'ia linte përgjegjësinë viktimës dhe jo strukturave që drejtohen prej saj. Mira hektar tokë, përfshir banesa e biznese janë nën ujë për të shmangur humbjen e jetëve të tjera njerëzore. Autoritetet nisin sot me urgjencë evakuimet masive në zonat më kritike, sidomos në Durrës dhe Vlorë. Për këtë në dispozicion janë vënë mjetet e ushtrisë dhe shërbimet e emergjencave, edhe pse në këtë situatë edhe ato po bllokohen për vete në ujë. Rrugë të bllokuara, rrëshitje dherash, mungesë energjie elektrike janë vetëm maja e icebergut e situatës dramatike në mbar vendin. Në veri të vendit situata është përkeqësuar për shkak të rreshjeve të dëborës. Kjo situatë kritike padyshim që fakton dështimin dhe kalbjen e shtetit nga korrupsioni. Ndaj është momenti që organi i akuzës të bëjë punën e tij, pasi të gjithë kanë dalë lakuriç nga shiu i këtyre ditëve. Komiteti i emergjencave do të mblidhet nesër në orën 8:30 në drejtimin e kryeministrit Edi Rama për të analizuar situatën dhe masat e ndërhyrjes, si edhe për dëmshpërblimet për të prekurit nga përmbytjet në vend, me mira familje të izoluara dhe qytete e fshatra të përmbytur. Kryeministri Edi Rama ka dhënë udhëzime për lëvizjet gjatë situatës së motit të keq. Ai kërkoi që qytetarët të shmangin udhëtimet e panevojshme dhe në zonat malore ose me bore ngrica të përdorin goma dimërore për automjetet. Rama gjithashtu ka marrë përgjegjësinë e drejtimit të emergjencave dhe ka identifikuar zonat më problematike të vendit, të prekur nga dëbora dhe rreshjet intensive. Ai njoftoi se gjatë natës të gjitha njësitë operative, ekipet e bashkive, emergjencat civile, forcat e armatosura, ekipet mjekësore dhe policia kanë qenë në gatishmëri për të ardhur në ndihmën të qytetarëve dhe për të menaxhuar situatën kritike. Ndërkohë, zëvendës kryeministrja dhe ministre e infrastrukturës Belinda Balluku ka inspektuar situatën e rëndë nga përmbytjet në urën e Mifolit në Vlorë. Ajo theksoi se moti i keq ka përkeqësuar gjendjen dhe bëri thirrje qytetarëve tu përgjigjen thirrjeve të emergjencave civile. Balluku njoftoi se po përgatitet një paketë dëmshpërblimi për qytetarët, që do të përfshijë banesat dhe pjesën bujqësore, si dhe angazhime për shpëtimin e gjës së gjallë. Kryetaria e Bashkisë së Durrësit Emiriana Sako është kallëzuar në SPAK pas përmbytjeve të rënda në qytet, ku u shënua edhe viktima e parë në vend. Kallëzimi është depozituar nga Iliriana Kuçana, antare e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, e cila akuzon Bashkinë e Durrësit, Ministrinë e Bujqësisë dhe Drejtorinë e Kullimit për shpërdorim detyre. Kuçana deklaroi se janë shpenzuar rreth 19 milion euro për hidrovorin, ndërkohë që kryebashkiakja Sako kishte garantuar se Durrësi nuk do të kishte më probleme me përmbytjet. Sipas saj, qyteti ka qëndruar prej ditësh nën ujë, çka dëshmon dështimin e investimit. Ajo i bëri thirrje drejtuesit të SPAK që të merret personalisht me çështjen, duke theksuar se bëhet fjalë për figurin e rreth 400.000 banorëve të Durrësit dhe se përmbytjet nuk janë pasojë e natyrës, por e keq menaxhimit dhe përgjegjësitë institucionale. Partia Demokratike kërkon gjithashtu dorëheqjen e ministrit Pirro Vengu. Prokuroria e Durrësit ka nisur hetimin kryesisht pas përmbytjeve të rënda të 2 ditëve të fundit, që lanë në ujë rreth 250 hektar tokë, dëmtuan mbi 1000 familje dhe sollën humbjen e jetës së një 54 vjeçari. Hetimet po fokusohen te dyshimet se përmbytjet lidhen drejt për drejt me mosfunksionimin e hidrovorit. Organi i akuzës po heton vepra penale të shkatërimit të pronës me përmbytje, shkatërimit nga pakujdesia dhe shpërdorimit të detyrës, duke dyshuar se veprime ose mosveprime të funksionarëve publik kanë sjell pasoja të rënda. Në vëmendje është edhe tenderi 19 milion euro për hidrovorin e ri, i fituar nga një kompani me lidhje familjare dhe politike, çka ka ngritur dyshime për konflikt interesi. Prokuroria po verifikon gjithashtu rrethanat e vdekjes së punonjësit komunal dhe përgjegjësitë për menaxhimin e emergjencës, ndërsa hetimet pritet të zgjerojnë rrethin e të dyshuarve. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha akuzon qeverinë Rama për mos shpalljen e gjendjes së fatkeqësisë natyrore, duke cilësuar këtë si një indiferencë njerëzore ndaj qytetarëve të prekur nga moti i keq. Sipas tij, në disa qarqe plotësohen të gjitha kriteret ligjore për shpalljen e kësaj gjendjeje, por qeveria e shmang vendimin për të mos dëmshpërblyer qytetarët për humbjet e tyre. Berisha kritikoi ashpër menaxhimin e emergjencës, duke deklaruar se mira banesa dhe biznese janë të përmbytura, ndërsa shteti nuk ka mobilizuar burimet e nevojshme. Ai i quajti tallje cinike pretendimet se opozita po fajson qeverinë për përmbytjet jashtë vendit. Kryedemokrati ngriti shqetësime edhe për infrastrukturën, veçanërisht për hidrovorin e Hamallajt dhe situatën kritike në Novosel, duke u bërë thirrje banorëve të evakuohen për shkak të rrezikut nga lumi Vjos.
Presidenti Bajram Begaj ka reaguar për situatën e përmbytjeve nga rreshjet intensive të ditëve të fundit, duke theksuar se mbrojtja e jetës së qytetarëve është prioritet. Ai po ndjek nga afër zhvillimin e situatës dhe ndodhet në komunikim të vazhdueshëm me drejtuesit e institucioneve qendrore dhe vendore, emergjencat civile dhe forcat e armatosura. Begaj konfirmon se strukturat janë në gatishmëri për ndërhyrje dhe evakuime aty ku ka rrezik. Ai i bëri thirrje qytetarëve për bashkëpunim dhe mirëkuptim, veçanërisht banorëve të zonave të përmbytura, duke kërkuar që të ndjekin udhëzimet për evakuim të shpejtë dhe të sigurt. Jeta e çdo qytetari është mbi gjithçka, tha presidenti, duke nënvizuar seriozitetin e situatës dhe nevojën për masa të menjëhershme. Ambasada e SBA-s në Tiranë reagoi sot për situatën e rënduar nga rreshjet e dendura dhe përmbytjet në vend. Përmes rrjeteve sociale, ambasada u bën thirrje shtetasve amerikanë të tregojnë kujdes maksimal në zonat e rrezikuara, duke respektuar urdhrat për evakuim. Disa zona janë në urdhër evakuimi, përmbytjet mund të ndodhin papritur, ndërsa rreshjet e shiut mund të shkaktojnë mbyllje rrugësh ose rrëshqitje të dheut, njofton ambasada. Kjo e fundit këshillon qytetarët të jenë të vëmendshëm ndaj paralajmërimeve dhe të shmangin lëvizjet e panevojshme për sigurinë e tyre. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha komentoi sot refuzimin e disa partive të reja opozitare për të ulur në tryezën e bashkëpunimit kundër qeverisë, duke theksuar se nuk dëshiron t'i paragjykojë përpara zhvillimit të saj. Ai la të hapur mundësinë që këto forca politike të ndryshojnë qëndrim dhe ritheksojë se dera e opozitës mbetet e hapur për çdo që e ndjen veten kundër qeverisë Rama. Sipas Berishës, ftesa është pa kushte dhe pa përjashtime, ndërsa qëllimi kryesor është ndërtimi i një fronti sa më të gjerë opozitar. Ai shtoi se komentet e bëra përpara tryezës nuk do të ndikojnë në procesin e bashkërendimit. Tryeza e hapur e titulluar Zgjidhja për Shqipërinë do të mbahet më 9 janar në orën 11:00 dhe synon bashkimin e partive opozitare, shoqërisë civile dhe sindikatave kundër qeverisë. Sot u zhvillua mbledhja e parë e thirrur nga kreu i ri i SPAK, Klodian Braho, me 19 prokurorë të posaçëm. Përveç prezantimit me trupën, Braho bëri të ditur edhe emërimet e reja në drejtim. Vladimir Mara u caktua shef për hetimin e krimit të organizuar, Dorina Beko për hetimin e korrupsionit dhe Altin Dumani për marrëdhëniet jurisdiksionale me jashtë. Braho kërkoi prokurorëve hetime më efikase dhe përshpejtim të dosjeve të vjetra që kanë krijuar mbi ngarkesë pune. I zgjedhur në dhjetor 2025 si drejtues i SPAK, ai theksoi se prioriteti kryesor do të jetë që askush të mos jetë mbi ligjin. Kreu i SPAK nënvizoi se hetimet do të fokusohen edhe të pasuritë e palishme dhe konfiskimi i tyre, duke garantuar pavarësi dhe profesionalizëm maksimal të institucionit, i cili gëzon mbështetje të fortë nga SBA dhe BE. Ish-drejtori i Byros Kosovare të Sigurimeve, Sami Mazereku, është arrestuar së bashku me ish-drejtorin e financave Valon Berisha në ndyshimet për afera të rënda korruptive. Arrestimet të kryen në një aksion të gjerë të krimeve ekonomike të policisë së Kosovës në bashkëpunim me prokurorinë themelore në Prizren. Sipas hetimeve, dy ish-zyrtarët dyshohet se kanë përfituar mijëra euro duke transferuar në mënyrë të kundërligjshme përpara BKS në llogaritë të 45 qytetarëve përmes marrëveshjeve të parapërgatitura. Dëmi i shkaktuar buxhetit të BKS vlerësohet mbi 1 milion euro. Operacioni është drejtuar nga 8 prokurorë dhe është shoqëruar me bastisje në pronat e Mazerekut dhe zyrtarëve të tjerë. Hetimet po vijojnë dhe lidhen me manipulime në procesin e kompensimit të dëmeve nga sigurimet. Vetëm një ditë pas largimit nga Shqipëria, ku reagoi ndaj spekulimeve politike që e rrethuan, filozofja dhe akademikja Lea Ypi është shfaqur në Prishtinë, Kosovë. Ajo u prit ngrohtësisht nga kryeministri Albin Kurti. Miqt kosovar dhe libraria ku zhvilloi një diskutim për librin e saj. Në Facebook, Ypi falenderoi pjesëmarrësit dhe profesor Ali Aliu, duke përmbyllur mesazhin me mirupafshim këtë verë. Ndryshe nga Tirana, ku u përfshi në spekulime politike dhe u përfol për rolin në qeverinë teknike, në Prishtinë ajo gjeti një atmosferë akademike dhe respekt, duke u fokusuar te librat dhe diskutimet, larg zhurmës dhe etiketimeve politike. Një ditë pasi e talli botërisht, presidenti francez shpërtheu sot në mënyrën më të pabesueshme ndaj homologut amerikan. Emmanuel Macron akuzoi SBA-n për një agresivitet neokolonial dhe për shkelje të rregullave ndërkombëtare, duke paralajmëruar se rendi botëror po zëvendësohet nga ligji i më të fortit. Ai theksoi se institucionet multilateriste funksionojnë gjithnjë më pak dhe se bota po ndahet mes fuqive të mëdha. Macron kërkoi një riinvestim urgjent në OKB dhe mbrojtjen e rregulloreve evropiane për platformat digjitale si DSA dhe DMA, duke denoncuar presionin amerikan ndaj rregullimit teknologjik evropian. Në planin ekonomik, ai promovoi preferencën evropiane dhe thjeshtimin e tregut të vetëm, duke nënvizuar nevojën për një Evropë realisht të bashkuar dhe autonomike strategjikisht, më pak të varur nga SBA dhe Kina dhe të gatshme për të përballuar me sfidat globale.
Para lindjes së diellit sot, dhjetra protestues dolën në rrugët e Minneapolis për të kundërshtuar vrasjen e një gruaje nga një agent i imigracionit. Turma u mblodh pranë Bishop Henry Whipple Federal Building, që u bë epiqendra e tensioneve me autoritetet. Agentët federal ndërhynë duke përdorur spraj piperi dhe substanca të ngjashme me gaz lotësiellës për të shpërndar protestuesit, ndërsa një person u arrestua në vend. Njësitë speciale të Border Patrol u pozicionuan pranë turmës, duke alternuar mes provokimit dhe përpjekjeve për të ulur tensionet. Protestuesit reaguan me thirrje të forta dhe akuzuan oficerët si vrasës dhe nazist. Situata mbetet e ndezur dhe reflekton përplasjet e vazhdueshme mes komuniteteve dhe politikave federale të emigracionit në SBA. Një grup haker është kinez i njohur si Salt Typhoon dyshohet se ka hakeruar emailjet e stafit të disa prej komisioneve më të fuqishme në dhomën e përfaqësuesve në SBA. Sipas mediave të huaja në shënjestër, ka qenë antar stafi që mbulojnë çështjet e Kinës, politikën e jashtme, inteligjencën dhe shërbimet e armatosura, megjithëse nuk dihet saktësisht se cilët individ janë prekur. Ambasada kineze ka hedhur poshtë akuzat, duke i quajtur spekulime të pabaza, ndërsa FBI dhe Shtëpia e Bardhë nuk kanë komentuar. Burimet e njohura me hetimin thanë se nuk është ende e qartë nëse janë kompromentuar emailet e vetë ligjvënësve. Ligjvënësit amerikan kanë qenë prej kohësh objektiv i spionazhit kibernetik. Grupi Salt Typhoon akuzohet për mbledhje të gjerë të dhënave dhe përgjime, akuza që Pekini ka mohuar vazhdimisht. SBA-ja ka vendosur më herët sanksione ndaj individëve dhe kompanive të lidhura me këtë rrjet. Irani po përballet me një krizë të thellë, teksa protestat mbarkombëtare kanë hyrë në ditën e 10. Demonstruesit kanë marrë kontrollin e dy qyteteve në provincën Ilam, në Abdanan dhe Malkeshahi. Protestuesit thuhet se kanë detyruar largimin e forcave të sigurisë duke brohuritur hapur kundër regjimit. Gjatë trazirave, protestuesit e kanë drejtuar një apel presidentit amerikan Donald Trump, duke kërkuar ndërhyrje për të ndaluar dhunën. Organizata e të drejtave të njeriut raportojnë të paktën 29 të vrarë dhe mbi 1200 të arrestuar, ndërsa forcat e sigurisë akuzohen për përdorim force, përfshirë gaz lotësiellës dhe armë me fishek plastik. Protesta dhe greva janë hapur në 10 qytete, të nxitura nga kolapsi ekonomik dhe pakënaqësia politike. Amnesty International ka dënuar përdorimin e gazit lotësiellës brenda spitaleve, duke e cilësuar shkelje të rënd të së drejtës ndërkombëtare, ndërsa zyrtarë amerikanë kanë paralajmëruar Teheranin për pasoja serioze nëse dhuna vazhdon. Cristian Aslani është bërë një nga emrat kryesor të merkatos së janarit, pasi Torino nuk do të blej kartonin e tij, duke ndërprerë bashkëpunimin dhe duke rikthyer mesfushorin tek Interi. Megjithatë, edhe te Interi nuk ka shumë hapësirë për minuta, ndaj klubi po punon për gjetjen e një skuadre të re për 23 vjeçarin. Pas interesimit të Fiorentinës, Sassuolos dhe Parmës, tani një opsion i ri ka dalë nga Spanja. Sipas Marca, drejtuesit e Gironës kanë nisur kontaktet me Interin për Aslanin. Klubi spanjoll kërkon përforcime për gjysmën e dytë të sezonit, ndërsa aktualisht renditet në vendin e 17 të tabelës. Për Aslanin, qëndrimi në Serie A nuk është më prioritet, edhe mbetet të shihet nëse kjo pistë do të konkretizohet.